Shikues të nderuar, për intervistë të ditës sot kemi zgjedhur një personalitet të qytetit tonë, një njeri të dashur, të respektuar dhe para së gjitha shumë të vëshëm. Mbasi frezajazve ju kujtohet fare mirë, vetëm në qoftë se përmendin vëllezër Qerimin, por sot e kemi vetëm njërin me nesh, me ne, kurse tjetër mbasi do ta marrim në ndonjë rast tjetër. Me neve sot është Bujar Qerimi, zgjedhësi i reprezentacionit tonë të handbollit të Kosovës. Mirë se ka ardhur zoti Bujar, të falenderoj për këtë mundësi që të kemi në intervistë pak më integrale me ju. Faleminderit për ftesën, me gjithë qef kom pranu, se një lloj obligimi apo një lloj vlerësimi nga ana juaj, por të kalumen, se unë e përdor atë fjalën e kalumja, se është e hershme, edhe këtë pjesën tjetër tash që është pak më aktuale. Po e filloj prapë me një kujtesë nga kaluara. Momentalisht gjendemi në ish nga të fushat e pakta që kemi pas dikur, në një fush ku është luajtur basketi. Keni lidhje emocionale me këtë fush, i cila tash është një kushtimisht tani park. Është e vërtet. Këtu e kam kaluar një pjesë të madhe trenis, sidomos trenis të hershme, se kam qenë i pasionuar mas basketbollit, tu ka qenë një fush e basketbollit, e jo shumë larg e kam po në faqet e Facebookut kryetarit komunës Agim Aliut e ka fol për karrierën, jetën e doktor Agim Bytyçit. E aty e kam parë një fotografi, kam qenë 16 vjeç, Agimi edhe ajo grup kemi qenë jashtëzakonisht 3 e në këtë vend e kemi bo aktivitetin e parë sportive apo dëshirën e rinis shumë të hershme. E ato janë jashtëzakonisht emocionuese se kthehem kur i kam pas 15, 14, 16 vjet. Mbase po e zbulojmë edhe një të panjohur të vogël të juaj, ndoshta shumë prej sportdashëve tanë edhe qytetarëve nuk e dinë se ju keni filluar si një basketbollist ndoshta në fillim. Unë e fillimin e kam pas si basketbollist. Në fillim në këtë fushën këtu ku kemi pas mundësi prej atyre që janë kanë pak më të vjetër, na kemi ardhur në kohën pak më të nxehtë kur ka qenë mes i ditës, por me lujt pak me hub ku atë kohën se nuk ka qenë koha e internetit, ka qenë koha e sportit, në çfarëdo kohë, dhe prej këtu ka nis jeta sportive ime. Zoti Qerimi është një hark jetësor mjaft i gjatë. Prej një handbollisti shumë veçor aktiv, që ke arritë të luash edhe në ligën e parë, bashkë me ekipin tonë. Pastaj, jeta ka sjell rrisit në jetën tuaj, por edhe përgjithsisht popullit tonë. Është dashur, si shatëve ju, 30 vjet tash në mërgim. Mirë po, si kur lakurja këthejet dhe prej një handbollisti tash këthejesh në një përgjithsisht të kontarës. Është ke një lakurje sukseshme juje? Po, koha e vlerëson a është e suksesshme apo jo. Mirë po, ajo karrierë e fillimit së bashku me gjithë ata shokët e mi që kemi lujt, mos t'i him në hak me i përmend dhe mos me harru diken, mirë po ajo ka qenë një periudhë jashtëzakonisht e shkelqyshme. Të gjithë njëmë si gjenerata artë. Po, ka qenë jashtëzakonisht e shkelqyshme, një periudhë kohore, nuk o kanë e shkurt, viti 76 dhe në vitet e 89-90 ka qenë vitet shkelqyshme sa i përket sportin. Problemet tjera kanë qenë, mirë po, këtu jemi të flasim për sportin, ka qenë një jetë e shkelqyshme, e jashtëzakonshme. E mandej jeta e ka bot vetën, një vit kom shku në Kroaci, në Magë, zbashku me Makicin, mandej jëmë këthy në Ferizaj, rruga më ka qunë në Belgjikë me sport, mirë po, tash e 30 vjetë kom vetë atje. Keni mbetur, por si në ljargu për handbollit. A jo? Dhe atje keni pas sukseset e veçanta? Po, asë njerë nuk jem ljargu. E kom vazhdu karjerën si handbollist, jashtë zakonisht gjatë, në mandej këtë zejën e trenerit e kom pas me rakë shumë herë. Edhe në mendjen time ka qenë shumë majri me u bo, mirë po situata edhe largimi prej Kosovës me shku në Belgjikë, është dashtë
mas pare si lojtar me konfirmu vetveten, mandej është dashur me u shkollu, se punët e zeja trener duhet me u shkollu, pak me shku me ingu dikon që din më shumë, por me fitu përvojë, edhe përvoja e karrierës, edhe përvoja e mësimit të këto. Kështu që në Belgjikë e kom vazhdu në atë nivelin më të lartë të belg. Në 10 vitë që në fundit jam çdo herë për zgjedhës i kombëtarës belge të juniorët. U20, zakonisht ajo është para se me u afro në seleksionin A. Para se dalim të çështet më aktuale, po kam dëshirë me bërë një ndërlidhje. Keni kalu kushtimisht këmë për disa shkolla të handbollit. Rëtë hapsiri së Gustave, hatë kemi një lutë edhe në Kosovë, një lutë krasi, tash keni gërshetu me përvojat e shkollave evropiane, si që shkolla belge. A kanë shumë dalime ndër veti? Qoftë në organizim të punës, qoftë në aspektet tekniko-taktike? Më varësisht prej shtetit, për e marrë shembull, Belgjika nuk është shtet handball profesional. Punojnë, studiojnë, gjithë lojtarët e stacionit Belgjikës janë akademik, me fakultet janë, se duhet me kry shkollën, e kanë si obligim, ato e bojnë mramje, është amator. Mirë po, afër aty është Franca. Franca është kampion botënor olimpik, gjitha titujt i ka marrë. E ne kemi si një lloj për me avancu handbollin, është dashur me u shkollu në Francë, me shku me ndëgju, s'ka bojnë ato, si e bojnë sistemi, shkollimi, besa ato grupë mosha të reja, se për aty të fillon burimi. Pa pas grupë mosha të reja, vështirë është me paramendu se do të bojmë sukseset mëdha. Prej aty të fillon, kryohen, atëherë mërim deri të gjenatat matë vjetra apo me mëri suksese. E kështu që më është dashtë pa tjetër me u shkollu, me provecu, me bo, se si trener duhet me provu, duhet me pa. Mirë po dalimet nuk jënë të mëdhaja, dalimet jënë qashtja organizative, qashtja... Qështë bëjnë një krasë me ekipin tonë, me organizimin, me sukseset, a konsideroni që atëherë vërtet, jo që ne jemi nostalgjik, për në bodhën tonë të asaj kohë, po vërtet ka shënu vlera evropionë? Në atë kohë ka qenë jashtëzakonshme, ka qenë handbolli i Jugoslavisë përpashme, ka qenë nivellet matë mëlaje botënore, kanë qenë kampion botënor me junior, me senior, kanë qenë kampion olimpik, kështu që ke qenë në qatë frymën e punës, është dashtë me gjdo kusht me ndjekë rrjedhën, për mëjë që nuk kemi mujtë me pasë sukseset mua. Ndërsa në Belgjikë, në kohën e fundit, kanë fillu 10 vitet e fundit, 15 vitet e fundit, sidomos një gjenerate kanë tartë viteve 90-a, ku bënë pjesë edhe djali jemë, edhe ka qenë një kohë gjatë kapiteni i reprezentacionit Belgjikës, e disa raste janë ku një gjenerator është jashtë zakonisht kompakte e mirë edhe ju kanë ndiku me bo një ngritje të kualitetit. E njëjtë në kohë gjitha ta lojtarë të asoj gjenerate kanë bëjtë si profesionist në Francë, se Francën e kemi afer edhe gjuha. Tradita familjare ka vazhdu? Po, ka vazhdu, ajo është edhe besoj që do të vazhdo edhe me tjertë që kemi mrapa, se kam edhe nipa e mbesa që janë të lidhën me sportin, dasht e pa dasht. Dhe të qenimi duke kaluar për gjitha këto fazat zhvillimit, ju si kur jeni kompletuar dhe një moment dikujt i ka rënë ndërmend që bëja qërimi është dikund. Që thëmë të drejtën e si Frezajas, zgjidhën e juaj e kemi përjetu edhe si një krenaritë qytetit tonë, që faktikisht një Frezajas sot dohesh me reprezentacionin në Kosovës në Mbëllë. Ku është Kosova sot shikuar nga prizmet si Frezajas si sa i parë? Po nuk ka qenë ndoshta me nalon anësht, mirë po, jeta e bënë rrugën e tilë që nuk në përshtaten ose në kodrët federatës apo në nënën tonë punë, po flasë personale, kështu që me një moment ka arë një kohë e caktume ku... Po ka arë dhe në moment e kur ju arrini pikurin e plotë në basi si punëtorë sportiv? Sigurisht, mirë po besoj që nuk kam informata që s'kam dasht ata me naftu, mirë po me një moment e kanë mendu që ndoshta ka mundësi me undihmu, kemi bo biseda një kohë a mundë me undihmu apo jo, edhe dhe kemi arë dhe një vendim që do të mundohna me undihmu aqë sa di sa mui, për me ngrit me vazhdu punën e ma parshme, me ngrit edhe një shkallë manarë. Si e gjetët përfasusën tonë? Po, më të thëndë vërtetën, nuk kom pas informata
jo në formata sportive, se unë i kam përcjell, i kam pa, çdo lojë, i kam njoft lojtarët në aspektin të lojës, taktik, teknik, gjitha, mirë po më shtofsh me njoft personalisht, se unë e kam një shprehi, duhet me çdo kusht me njoft njeri unë personalisht, po me mujt me ja nëzirë matë mirën të mundshme, se nuk është vetëm me lujtë në fushë që topin në përvazhdojmë, mirë po me e njofë pa ku mundët me nëndihë. Mundë dhe karakterin psikologjin e timin njofë. Psikologjin e tina, se ajo ka efektin pak matë ma. E kur ka marë, ata kanë bo rezultate, kanë lujtë me Polonijën, Baraz, kanë bo një rrugëtim. E tash detyra ime edhe objektivi jem personal ka qenë, në garat që janë kanë egzistu se ku tash e kemi kry, me bo një rezultat me uafru në atë nivelin, me stabilizu këtë grup. Patët një fillim fantastik këndër romanizm, lirësh më të themin e të dy ndeshjet. Po, ato e arrita qëllimin, mirë po lojtarët kanë qenë jashtë zakonisht mirë, në dëgjushëm. E kemi bo një farë bisede me ta, që une do të mundohna me ju dhonë në gjdo aspekt një përgjegje, për gjdo sen, si do të luim, shka do të luim, si do të asulmojnë, si do të mbrohemi, kështu lojtarët kanë pas informata, ju këmë dhonë informata, si do të mujmë. Mirë po, në asë një moment nuk këmë thonë që në do të jemi Kosovë, do të mujmë Romaninë, apo dikon tjetër. Qëllimi është me avansu grupën, mos me na mujtë 10, 15, apo 20, me uafru, kështu që me një moment kur të kryohen kushtet, apo gjeneratat të rifreskohet, apo të kompletohet, atëherë se jo dhe me bo një hapë ma të tje. Mirë po, fatë barësisht, për mua dhe për komtarën, rezultati ka arë shumë i shpejtë, se nuk kemi pritë me Romunien me lujtë Baraz në Prishtinë, e me mujtë Romunien një super fuqi, edhe pse në këtë moment nuk janë super fuqi në kategorinë A, mirë po, janë shumë të organizumë se Kosovë. Mirë po, e kemi meritu, e kemi lujtë me një farë mënyre, e jemi konë të ndëgjushëm, edhe jemi mundu me shpirtë me bëmë atë mirë. Dhe qërimi përshka që objektive të Covidit ju munguat në ndeshjet e fundit dhe stacioni si kur pa juve humbi pak atë magjinë e lojës që patë këndër Rumanisë. Po ta shqeni rikëthyër dhe sigurisht keni një këndveshtrim perspektiv këtë tjetër në base me një përvojt e tjilë. A mundesh përshiku se tanë me në thonë si e shef përbërin e ekipit një eri kombinim të ri, a ka elemente me marlitar nga Superliga jonë, apo janë gjithë nga diaspora? Jo, nuk janë gjithë nga diaspora. E kemi dikon, janë lojtar të kampionatit Superligës që kanë shku në shambull, i kemi tre lojtarë në Zvicër që i luin, po prej kampionatit. Që janë formu në Superligën tonë? Janë formu këtu. E kemi Valondelën që është në Zvicër që ka jetu. E kemi edhe dy lojtarë që janë jashtë që janë formu. Mirë po, baza është e Superligës. Te lojtarë të ri... Po dalën pak prej futbolit për ndukët, është ka një... Dalën se... Në krasim me femnat, aty ka në diaspor ka ma shumë lojtarë, e të djemët ka ma pak, mirë po edhe ata që janë jashtëzakonisht me dëshirë të madhe vinë. Po baza kryesore është për Superligës, e ka disa elemente të lojtarëve të ri që do të kompletojnë, do të rrisin pak konkurencen në seleksionin A, po qëllimi im është me kriju një bazë të gjeneratat 15-16 vjeqarë, por mos me bo një grop apo një humner të madhe 5-6 vjeqare, por mos me mujt me integru një lojtarë. Zakonisht është përmen këtë fakt si një që quë si një shpreje themre Akilit e në bodhe tonë që e kemi shkput atë traditin që kemi pas me shkollat, me zhvillimin e shkollave të handbollit. A me ndoni të angjallni këtë? Dhe si me ndoni të angjallni këtë punë? A kjo zhvillohet në përbjet ekipëve më mirë, apo të kemi në shkollat pavarë që zhvillohet në bëllë? Une do të mundohëna me atë kualitetin që e egziston, mirë po nuk është ajo sa duhet, se nuk më varët prej me, më varët shumë, dhe me një deklarat tjetër, këmë thonë, jemi të më varën për aty në trenerve që punojnë me tri, jemi shumë të më varën, se ata në japin burimin, ata në japin lojtarë që na i gdhendim dhe i qojmë derin seleksion A. Mirë po, ajo është baza, aty e kemi nevojen, se une vetë si Bujar Qerimi nuk mujnë me bo magji, nuk mundë me kriju lojtarë mrena natës. Tash,
Qëllimi i parë jemi është që ta 15-16 vjeqar me fillu me punu, me i kriju një bazë 2-3-3-3 e të punojmë në atë idejën apo mënyrën që une po e mendoj. Nuk e di a është e mira, a është e keqe, po kjo është e tash hirënashme dikush tjetër e vazhdo. A do të vazhdo. Të qëllimi se jeni duke parë në shtigjet e larkta, jo... Po, jo shumë të larta, po besojnë dikun 3-4 vjeqare se edhe mosha em ka hec, nuk kanë betë në e tash do të shofëm bas mundësive fizike, shëndetit e gjitha. Sot ka mundësi me indihmu, unë do t'jem me indihmu, e tash do të shofëm. Zotë Qerim, ardhja juaj, sikur ka shkundullu pak edhe opinionin së përdashës në Kosovë, për arsye se hendbolli sikur patë mbetur pak në margjina, krahasuar me vite tjera kur i ka pëj sportit kosovar. Mirë për nënën tjetër edhe media që kërë jënë vënumi ju përcjellë dhe suksesi i përfasusës Kosovës si ka zonë befasi. A me ndërni se si ka në dhënë jehon të mjaftushme fitoreve? Une e kom di jashtë zakonisht, ose personalisht jom di i prekon, mediat nuk i kanë vënë rëndësi, dy lojeve tona që unë po flasë për ato që i kom qenë në lojen me Malinezia dhe me Suedin, mjerisht i kom qenë në spital me Covid, mjerë po ato dy loje se kom pa që i kanë boj jehona që të mave, edhe pse rezultati ka qenë jashtëzakonisht i mirë. Unë prapë thamë se nuk kemi boj diçka të mave, mjerë po për ata djem që me një shtetë ku nuk e kanë njoftë edhe jemi trajtu jashtëzakonisht keq atje, kushtet kanë qenë jashtëzakonisht mira, mirë po kemi qenë mbyllur në hotel, s'na kanë leju me dalë, nas një vend, nas një sen. E duket që e ka meritu një jehon pak matë madhe prej media, me folë se nuk ka qenë punë e vogël në Rumanien me i marë 3 pika prej 4 të mundshme. Po, ka mungu ajo jehon, ta është besoj që do të vedisohën e do t'i apin vendin e meritum, se duhet me meritu vendin, por me mujtë edhe mediat edhe gjdo kush me e për cilë. Dhe të qërimin ndoshta më nëshme cilë përvojnë e juaj duke krasu që është ka qenë sporti me pari organizuar, një një shtetë socialist, por që është i organizuar edhe në shteti ku jetoni Belgjika si vend i bashkimit e Europian, por në Kosovë sigur kam betë pezur në kone tranzicioni, sporti kam betë pa shtratin e vetë real, asë të finansimit, po në base asë të organizimit. Asë nuk është vetëm i komunës, asë nuk është vetëm i ministrisë e sporteve, kam betë ma shumë në vëlletin e donatorve. A shenin dhe një formullë, si mund të kombinohen këto përvoja të organizimit e sportit që ajte avanson dhe që nesë të kemi suksese, kur e dim që Kosova edhe me krenari, themi që ka populatën me tre dhe në Evropë. Mjerisht po, po të pashfrydzume. Të pashfrydzume. Si mas me e të pashfrydzume. Mjerë po tash, fështirë është me akuzu dikend se une vit 2 java, po 3 java, po tash në këtë rast, si i përzgjes që i komtarës vit ku kemi grumbullimet apo garat ndërkomtare, e fështirë është me bo një kritik ma tashpër, mirë po kisha thonë një sugjerim imi, ndose me një farë mënyre një ndih me but, me atë shka di, me atë përvojnë që e di, me mujtë me u organizu, se tash nëse presim, nëse topim betet komuna, donator, një personale, apo grupora, apo e ati, atëre, besoj që duhet me u bo zbashku, se qdo herë ka qenë formula ma e mirë, kur jemi bo bashkë, gjdo herë kemi gjithë gjithë. Edhe mos me pas i nate me i lanë anash, aj, kush dënë që tjetë aty, ti ndihmojmë në të banë, ose jo në këtë rast, e mund keni ide me i ndihmojmë, ose une, ose aj tjetëri, ta ndihmojmë atë, në ta ndihmojmë, në ta qënë, se kjo rini nuk ka arsye me najtë në përru, e kemi populatën më të re, mirë po sportin më të vjetër, sportista shumë vjetër kemi. Kështu që ta ripërtrim, t'ju japim kohë, t'ju japim mundësi dhe t'ja bojmë disa kushte. Mos presim, sot po investojmë, po shkojmë një javën e arshme, po shkojmë në Evropë edhe po fitojmë. Jo, se duhet me punu. Ndështa, ju i një gjenerate ime, ju kujtohet, ajo koha e në bolit është prej hysnifirëzës, prej viteve 60-ta, kur ka fillu, edhe me njëherë nuk është bo, ajo medal në dritë dhe feriza, është punu shumë, është punu, për jashtë është lujtë, është punu, gradolisht, është ngrit një viri, është kohë. Vitin 58 është kryu klubi, sukseset ka njësë në vitin e 74-75, dhe me thonë, mos të harrojmë 58 dhe 74, ka qenë një punë ku është punu, atëre
këtu po kanë dëshirë, sot po luajnë, po bëhen kampion të Kosovës, po bëhen kampion. Jo, duhet. Zotë Qerimi, keni relacione të mëdha, domethënë në nivel të lartë të federatës së handbollit në Belgjikë, por mbas edhe në Francë. Si kanë pritur për zgjedhjen e juaj, për më interesojnë kolegët e juaj atje? Është në Belgjikë kanë qenë jashtëzakonisht të kënaqur. Jashtëzakonisht të gëzuar. Edhe kanë urur shumë se atje në thëmë vërtetën, pak fështirë është me marë një të huj me e bo. Është pak ma fështirë. Në më kujtohet rasti kër është propozu, kër është bo kapiten në djali në Belgjikë, ka bo e honë, si është e mundën. Mirë po, me kohë ato jënë adaptu, jënë mësu, edhe nuk ka pas problem. Edhe kjo është, mirë po, gëzimi tyna ka qenë një jashtë zakonisht tiba, se kam relacione të mira me gjithë federatës. E saj përket në Francë kam disa kontakte, kam disa asene, edhe më kanë uru jashtë zakonisht, sidomos 3 pikat me Rumunien, kërkush nuk e ka prit, edhe ata kanë qenë jashtë zakonisht gëzum, edhe më kanë uru shumë njerëzë. Në qëse nuk e diçka për shtuar të veçantë, kishë me mbyllë pikrish me këtë urime, për t'ju bashkan gjitë edhe urimet e sukseseve tjera që i presim nga ju, Zotë Qerimi. Faleminderit, vjen mirë që keni gjithë kohë e me shprej atë që ka mendoj, që ka di, edhe njerë po thamë, si kur se që kom thonë në federatë, do të mundohem me dhonë ato që ka di edhe që ka mujë. Gjithë si. Prej me e prej. Ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe. U takovë shumë për sukseset të reja. Faleminderit. Faleminderit, po.